Ke? Ku të ka karushja? Më i bi dola me jo thirrë juve, që tu e lash nëna, që bashkë po ulesh ti. Që tu e lash, dola me jo thirrë, kur u ktheva sa. Po nane ku arrushje, ajo që tu ke, ti na thot që të është. Nëna thashë që ka jem. E çka ish puna atij djalit të babë? Ai me trup ma i vogël se unë, e kështu doke i vjetër. E, për djali jam, po këtu janë punë Zotit, ai e din ma mirë. More Palja tho, a u orë që e farqika jem a ju, as s'më kallzun kërkush, as s'më thirrin telefon kërkush, Boll lypa sa nej, sa knej, kun s'un e gjeta. Bilim edhe ma keqja që kërkun s'e zateta në rrugë bre me vetë. Mos e ka pa, jo. S'di edhe qysh du me shku në shpi prej asaj libadës. Se edhe Melisa e shkreta do detyra të i bon edhe ajo se na kish nimu edhe kogja ka qejf mi bon. Qysh me nonën? Hajt bre nonë se ajo kollak e vogël është. Po që jam bre ti edhe ajo ka kuzhina me jo mësu nëna se sot jam, nesër s'jam, juve jo jesin, oj qika jam. Ku nonë mos fol bre qështu. Po kush ka me të mësu bre bi, e derës huje, si ti si Melisa. Ani ajo e vogle, fort ka qejf. Këtu poz baba i bjen veti të dyja. Nëse i rajdan babën, s'ja prish fort, edhe nona po, edhe nëse nona nuk e don bash fort, po era ma shumë e don. Se ai baba i din vetë punë të veta shka ban. Po ti, njo ja din e 10 s'ja din, po mos fol pa lidhje. E shka pe bjen kjo? Kjo i bjen diçka, je shumë i vogël mu marrë me këto punë. A, se ti shumë i madh je në raport me mu. E të s'mërë qatë e. Nëse ti ki harru, unë ta kujtoj edhe njëherë burrë. A cilën punë në fes? Huha, Visar, krejt unë paske harru. Një çikë mu më pëlqen fort në qytet. Po, një shok i jemi, po menoj që e kum pos shok. Edhe, po më sillet ka ajo çika, ose të tham ma mirë, ka çadrët e mija. E burrë, në mufsh, Me ngjesh pak se kogja shpina p'e dham. Ndoshta pak vonë të kum lajmëru në telefon. Po unë jam mirë. Por nuk jam Kosovë. Jam shku me studiu jashtë vendit. E mos e bani marak për mu. E kom një farë biznisi pak, kena me zdopit njënën. Ai farë tipi ka thonë që pagun për këtë farë pune. Po, ra. Po normal që po re. E ka cek një farë shume, po s'du me bo t'modhe një herë. Mëreve, kam këtë full që i vla. Shkoj ta ves. Kush mund me konë, raj? Vllavi jem? Oj, motër. Kush të thirri be vla? Po më thirri një shok. Kush është ai shok? Një shok valla, se s'un s'pe njoh, tha du me ta bo surprizë. Po shkoj po, unë, ja, ja, s'ke nevojë me ardh ti motër. Po du me ardh se vetë, vlla s'po më Jo, jo, motër, rrin.